Banor, ju përshëndes shumë dhe kam vetëm diçka shkurt në lidhje me krejt këtë që dëgjuam dhe që ishte gati shumë zhurmë për asgjë. Më vjen shumë keq që Shqipja sërish vazhdon t'i përdor ata të cilët i krijon miq dhe i ul, i nënshtron dhe pastaj nxjerr në situata të cilat nuk jam fort të favorshme dhe të lakmueshme. Miq një herë, miq për gjithmonë shqipe pavarësisht që je në luj. Faj, ku është përdorja ime këtu se po më vitani? Ku është përdorja ime? Kam nevojë për një njerëz këtu brenda shtëpi. Në momentin që ti i bën miq, është rasti i çiftit të parë dhe rasti i çiftit të dytë. Në momentin që ti i bën miq, nuk them tradhti, por në momentin që i bën miq, ti tenton të minimizosh ata dhe ti përdorësh pastaj për lojrat e tuja. Po nuk e shoh. Ku e pe përdorjen ti? Nuk e shoh si shumë gabim këtë, sepse kjo po të forcon në lojë, edhe pse kohëve të fundit vërtet e shoh që ke rënë në një komfort zone. Jo, po përdorjen. Sepse je duke u rrotulluar në rrethin tënd i cili është rrethi të cilin ne njohim edhe nga formatet e tjera. Shumë zhurmë, dominancë dhe minimizimi atyre aktorëve të tjerë të cilët janë rreth teje. Por, unë du me ju thonë banorëve të tjerë, ju nëse e nini Shqipën nga formatet e tjera, duhet ta kuptoni që kjo është Shqipja e cila fiton debatet, fiton terrenin dhe në fund fiton lojën. Dhe vetëm edhe diçka për Shqipën. Nëse të gjithë aty po kapeni me detaje të cilat ka njerë janë të kota dhe nuk po ju dërgojnë askund, Shqipja kapet në gjërat të cilat po e dërgojnë në finale dhe në çmimin e madh. Nëse ju po mendoni për muhabete gati banale, Shqipja po mendon për vlerën monetare të 200.000 euro. Kështu që bëni kujdes sepse e keni dikë, e keni ujku në turisht, andaj nxirrni kthetrat edhe ju.